Kam frikë, thot, natën, kur jam vetëm. A largohet kjo edhe nuk e di, thot, si shkak i kujt vjen. Frika vjen për dy shkaqe. E para është e natyrshme, njeri është tip i tillë, ka natyrën botën e tillë, dhe e dyta vjen, dhe më thonë, ose është e para si i dobet në personalitetin natyrën e vetë, ose e dyta i dobet në imanin e vetë. Në imanin e vetë, largohet kjo duke e mësu për Zotin ma shumë, duke u mbështet ma tepër të Allahu Xhelaluhu, duke ditë fuqinë e Zotit absolute, ndorët Allahu të çdo sen, që është duke mu mbështet besimtari, asë gjë nuk ndodhë pa lejen e Zotit, kërkush nuk është ma i fortë se muslimani i cili i kryjnë obligimet Allahut edhe ka Zotin ndihmës dhe vetin, që është Allahu ja qenë me laqet edhe e ruin, kuraj i ban disa lutit të caktuara. Kjo në aspektin fetar. Në aspektin e natyrshmërisë të tipit, ka një person është më i fuqishëm, dikush është më i dapt, domethënë nga aspekti i zemrës, i mendjes, i brendësisë të tij. Kjo është shumë normale, dikush e ka më tepër, dikush më pak. Edhe sahabët transmetohet përmendet se kur kanë dalë nëpër betejë ka pas rast kur dikush prej tyre domethënë kanë ndier frikë. Po megjithatë, çysh kalohet? Kjo kalohet duke u ballafaqu, duke mos u dërzu. E ki frikën, po megjithatë nuk dërzohesh. Edhe me kalimin e kohës, inshallah, tu bashkuar para me dytën, domethënë mundo me largu edhe me kriju besim të Allah, dal nga dal, inshallah përmirsohesh.